Nuk ka E pse? di vetë ai ça gabimi ka bë, se unë nuk kam dash ndonjëherë me tregu forca këtu, edhe me bë si i fortë, se unë nuk jam i fortë të bablok. Unë shoh hallet e mia, unë jam i fortë me bë një gallat, me bë një gjë kështu, po kush më bjen në qafë pasha kokën e çunit me qenë me brinja, robt ja presi brinjët. Më vdekta e motër, unë gjuj vet, në radhë parë i herë, me pas në i hall në veten time, unë merrem vet me punët e mia, jam budall, jam kamorra. Po, puna është që kam dy kalamaj, nuk i kam shef dhe shumë problemet, po kur ta bëjmë për borxh, Erdhën gët, erdhën gët, gë. Rëpte motra dije në darkët, Zoti Allahu madhe ka rujt, pasha kokën e çunit kam qenë tu e shtyp në makinë më vdek denara. Se me marrë kushte shtëpia, me mshjetësu familjen. A kupton, pa i pas borxh e gjana, ai nuk e di se si, po vari karen se sem tu i dhënë famë atij të peqin se Vari kare. a e dha duna audiencë, dun famë. Da kupton. Edhe nuk ja vlen pa blok. I futet sa të shoqe kokës? Ta kam kap, jo, i kam shku është zhdukur. Kam shku të shtëpia, di vetaj. Qa, o, vlla, se na tipa që prekim njerëz familjar, qa faj kanë familja vetëm. Fiks. Që Faj faj? ka, qa faj ka plaka ime, qa bëj unë, a kupton? Fiks. Edhe si jena ashtu çuna që merrna me njerëz familjarë o burs, vari karin. Po robt e motra. Po shife, a do kapet, a s'do kapet. Rëp. Po, po. Dhe a kupton o peqin, se është gjë e keqe kur i respekton robt o vllai, kur ta marrin për dobësi respektin shumica o vllai. Duhet të jesh, Po. a kupton, ka tjetër bishe njeriu e drejt. Ore, njeriu drejt zhytet po nuk mytet rëp. Në gjovllajnë tat. Mu, unë rëp, ta di pse jam këtu ku jam, o peqinc. Për kokë çunit ti e di shumë mirë, mu më respektojnë çuna gangstera, çuna me bole, çuna kështu o vlla. Unë nuk jam vari kars o vllai, a kupton? Unë po amon me shfrytzu njerëzit edhe miqësinë edhe gjërat që kam, nuk jam ashtu djali, vlla, unë du me bë jetë qetë, bablok, nuk kam qef, po me mëra kush për Mrom të ardhën surprizë dy gët. Po, rëp, më erdhën surprizë dy gëtë, rëp. Surpriza rëp të motra që Surpriza, rëp. Do mërzitit më bale, pa rrugë kare më bale për Grizzly. Po s'ka lidhje babalja me Grizzly në bish. Babalja. Ku më shkrujti i bablok, rëp? Kush? Po vlla im, jam më shkrujti i shoku im, i robi im. Ku jerë me Gallux, ku je? O ti Peqinc. Tani vlla jot, qa me thanë bablok? Se ja vle me u fol tu në për TikTok, arë, se bjen burg katër. Mos fol hiç. A kupton, më mirë nuk ja vlen me fol asnjë gjë, s'kam punë me asnjërin, as du, as probleme, asnjë gjë. E visin, ti jeni pak e vis. Te visi dje, thirrë e të visin, thirrë. I kam shku të shtëpia sot, i kam shku të shtëpia, po kam për ta kap, mos ki merak. Si në qik lëvizin çuna, si shkujtë apo si shkojnë me sa? Po bablok, ti që më shkujtë në WhatsApp, po ku je mër mreti vllajt? Që thura. O më honë, që thut. Qia rëp të peqin s'na u ndan problemet e ja qifsha motrën. S'na ndjekin problemet nga mrapa. Me këtë vizin që në Grizzly. Ja shirë rëp në njoni, thot, që mos merren më me ty, më thot njoni. O mreti vaj, do t'ja qi njonit, vlla, po se kujt nuk e di. Inshallah ti Se ke këtë mendoj. kapi lapsi, nuk e di, vlla. Po do që do t'ja qi motrën në njëjtë e këtë sigurt. Inshallah ti që mendoj unë. Ta kisha kap më vdek motra, ta kisha kap. Mrom mjes atë, pasha kokën e djalit, unë nuk jam as gangster, as ashu, por rëpt e motra jam psikopat. Më vdekshin rëpt. Prit loje. Po le, më le, mos e fut të visin, le, le, ik, ik. Le të kërkoj falje këtu. Rre. Ja më le, nuk... Nuk lëvizin një gjinaf. Të kërkoj falje, çao. Se në kërë lëvizin e shfrytëzojnë. Nise pak lojën se na çojnë laj. Po. Po këtë vis, ç'a bën? Mirë mbrëma, si kalove? Mirë mëngjes. Ç'a bën? Dëgjo një sekond. Do më falësh për atë llafin që të thash, unë s'të kam sharë nanjëherë, as të kam ulë nanjëherë. Bëra gabim, e pranoj gabimin. Vaj të falem e ke, përderisa e, e pranon gabimin dhe unë kam bërë më shumë gabime se ty, rëp. Se njerëzit për fyre e duan këtu, vlla, po unë nuk jam në ata, nuk jam në ajo familje. Nuk e radhë pa, nuk jam gradazhe. Keq, po në këtu. Unë ty të futa dje dhe po bëja shaka dhe unë nuk thash as kari, as kiri, as... E di pse mërzitem unë, e di pse mërzitem unë. Troç, pastër, E kena kalu mirë, o këza, e kena kalu mirë me këtë kupton. Ti më thua mua, ke vajtje 3 vjet, vlla, që më thua natë për natë. Sa që futem me po ty, unë shaka, unë o bishë. Po jo shaka, se më vinë këta, më ngarkojnë këta, vlla. Le më Kemi dhe ne një, kemi dhe ne halle, siç ke di halle. Mirë, a do t'i them unë peqincit, o peqinc, o bixhozxhi, o peqinc ke lënë lekët, o peqinc. Rëp, më thuj mër mu, unë kam lënë lekë me vërtet bixhoz. U bë nami, vajta një në 2018 e loza një kazino, ti më thua mua Marina Bay, unë Po, mi ma shaka. Unë s'e di fare si kazinoja atje brenda. Një sekond, unë e di pse të them ashtu ty, se e di që ti mërzitesh, edhe kam po, qejf që me bëj pak gallatë. Provokoj që se po mos ta rrush karin ti, them unë Marina Bay, ti mos ta rruash karin, unë nuk them. Po, po ti mërzitesh edhe unë them hajt ta mërzis pak. A kupton? Se unë s'kam punë me ty, se ti, unë nuk merrem me vlla, jo me ty. Po jo, vlla, se më mërzitet familja më ashtu vlla. Po vlla, ngjo vllain tat. Mërzitem edhe unë vetë vlla, unë ky jam vlla, mërzitem, e kupton. Vlla. Ngjo, ngjo këtu, ngjo këtu. Mërzitet, normal që mërzitet. Po edhe familja ime mërzitet kur më shan. Çdo kush familje, unë unë nuk të kam shak, kam bërë shaka. Po të kam thënë ke los bixhoz. Ja nuk është në i keqe. Ke los bi. Po deshe, po do, një sekond, po do të futesh me mua, mos hajde më të ngacmosh me këto mënyra. Po vllai, unë s'kam. Nuk desha që të thashë dje se njerëz jemi bëjmë gabime të gjithë. Mbaroi ky muhabet. Edhe ti bën gabime dhe unë dhe peqin se kushdo. Jo, ta kam bë hallall se edhe unë thash, kam bë edhe unë gabime. Unë kërkova falje. Për zotin e madh. Edhe unë kam sha, ta pranoj faljen. Edhe ti ma bë hallall mua. Nuk kam sha ndonjëherë, e kupton vllai. Troç, pastër pa gabime. Kam prej familjen, më fal. Edhe nuk jemi që të merremi këtu. E ke të falem vllai, po nuk, tani ngjo vllain tat, e ke të falem t'rujt zoti me familje, tani ik vlla. Edhe ty t'rujt zoti me familje, më bëj Allah. A kupton, nuk du të hyj më live me ty, po nuk kam punë më me ty. Në rregull, as unë. I ka, mirë. Ik pra t'rujt zoti natën ngjojnë. T'rujt zoti natën e mirë, respekt. Ciao, ciao. Nuk do rri mo ti peqinc me njerëzit që më shajnë, por nuk ka shumë. A kupton ky ky të paktën më ka shkruajt vetë që mbrëmë vëlla, ka kuptuar gabim, më fal një milion herë. Më ka thënë një milion herë më fal, e për kokë çunit e kam fal, se unë jam tip që bëj vetë gabime. Unë kam bërë shumë herë gabime. Edhe robt e motra kur njoni të më fali, bëna pa dashim, shkau, fjala, kisha pirë. Unë pi vet. O shok, unë pi vet. Unë jam vet drogaxhirët, vetëm viza, vetëm gjëna, a kupton, bëj vetë gabime. Edhe e di që një gjë dora ime, unë kam gabu vetë, më shajte, më them fal, po ta kam bo hallall, vlla, se kam gabu edhe unë. Edhe unë i kam ra robëve në qafë. Për zotin. Tani, po fal e mirë, një që thot më fal vetë, nga të vi vetë me të thënë fal, jo me të thënë fal nga frika. Se nga frika të thënë gjithë më fal. Puna është me të thënë dikush më fal, me inteligjent, me të thënë o vllai, ma bo hallall, se gabova, iku. Tani, ça me i thënë, kur thot tjetri më fal, tjerët kanë fal gjak. Edhe duhet me fal. Puna që kam unë këtu, se të jetë një çun gangster, nuk të fal kush ore, më vdek shirë, me i shajt kujt familjen, më vdek, më vdek familja të vjen kallupi, nuk e merr vesh, të vjen droni, o vllai. E ke pati ja ta mbyll grilën se e kam lënë hapur. Si jam motrën tjetër. Grila hapur. Po vjet droni, jo, mbyll çeka, mbyll, mbyll, mbyll. Vjet droni pa sha kokën e familjes, ta sillin dronin mrena në shtëpi, o shok. Që do të me qenë pjellë none, ërë të më ruhem edhe, edhe nga drona. Neshe këtë shpinë këtu nuk e, nuk e din ku ku e kam. Vetëm unë. Jo, jo, me dritare, e di si zonë, po me dritare e di lesht. Unë me lokacion. Po lokacionin e din shumë njerëz. Po nuk di. Janë në shtëpi. Di dritaren. Po jo, dritaren s'e di asnjë. Asnjë. Po që dole këtë dritarja, që me kamerë këtë, me kamerë këtë. E di ne, ele... Jo, jo, nuk e sjell dot. Betohu, po betohu. Po, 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 nuk e gjen dot njeri dritaren, o vlla. Unë e Po, di se ça kopili jam. Do, vjen porosisi, do të tregoj një vetëm një gjë. Nuk do të të Jo, jo, do të tregoj vetëm një gjë. Mu më vjen motoristi që më sjell picat. Aq pjell none djalë jam, aq pjell some djalë jam, sa nuk jam marr porosin në kat 2 ose në kat 3 ose në kat 4, po për shembull jam kat 3, i ngjitëm kat 4. Edhe pres atje. A kupton ça kopili? I them atij dik. Edhe ai kujton se e kam kat 4, iki poshtu. iki poshtu në bish. E, unë di në balkonin që dole aty. Pasha kokën e familjes, asnjë nuk e di balkonin tim, as ka për ta ditë, as plaka ime s'ka për ta ditë. Se shkojnë ma kapin të narën atje me patllake, okay, më thënë po, Okej, po kapsja. Kush? Kapsja. Po pra, po, nuk e ma men ai çuni që i kam hudh atë, që më ka sjellë mua betin. A me, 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 do të tregoj foto? Ma çon privat. Okej. Okay. Betohu që për zotin? Me rëp shpije, po. Me rëp shpije, kam. Që dole aty që the, oh! Prit. Po për zotin e kam, që kam në gjo wow. Ma shikoj, e? Shikoj. Tek familja nuk e ke rëp. Pasha kokën e djalit, ke vetëm godinën, po ku jam unë nuk dihet rëp. Ti në të dorë, nuk e mama? Po pra, po nuk e ma, ako vlla, kam dalë nga dritarja e banjës, jam për të nxjerrë sytë. unë. Nga ku tani shko komshiut pa dashje. Çfarë të thënë ti, o shok? Unë po të them picierit, o vlla, sjell picën i ngjitëm i kap më lart, gjithmonë ose një më poshtë. Lema, çuna, Olsi është me atë ta di unë fiks do të pres në besë. Vetëm ti e di shpinë time më vdek familja. Vetëm ti e di, robt e shpisë. Më vdek familja, më shkrujti i, i, më shkrujti mega, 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 mega mreti, rob. Vetëm ti e di shpinë time, rob. Edhe me derë. Asnjë tjetër më botë, qa ku me i tregu shpinë, o vlla. Do rri unë do ndroj shpi prapa. nuk e tregoj shpinë, vlla, se qa nuk menoj, sidomos edhe madhin e kam lënë o, o ti peshinc, vetëm për arsyen e paranojave, rob. Rrija gjithë ditën të rujt, o vlla, me rëp shpije. Varri karin, thash, ja kam qi rëp se s'jam të pi mo. Ja fus me gotë alkohol e 500, si me noti. Kërko Olsi Tak. çun të thënë të. Po jo vllai, Olsi është me atë firën o vllai, unë tash me firën jam zi, jam bo, bablok. Po, fiks. Me të ardhë kush poshtë 3 minutë. o mret! Nanë e motër veç i telefonata bëj tyre. 1500 këtë, jo shi motrën të miletit. Të mushi pluma të në venin kisha alashit. 500 këtë, disha bëj o 500. Pasha kokën e familjes i bëj njerëzit mos dalin nga shtëpia. Po, më i. Ja sa të rrisi çik çuna do 500 ose me rëp shtëpie. Jam për kokë familjes o 500 sa të rris kalamajt, kam e qenë një nga njerëzit më të frikshëm në Shqipëri. rë. Me rëp shtëpie, mu që më shef shturë. Ma e men, ma e men këtë llaf. Ta, që Me rëp shtëpie. Që moshe? Gamorra dak. A ke ngju gamorra rë? Që moshe fëmijët? Po të rritën pak të shkojnë nga 3-14 vjeç. Durojnë edhe 10 vjet. Duroni edhe 10 vjet. Mbajeni mend çfarë do t'ju bëj. Nuk ka, nuk ka datë skadence hakmarrja. A dëgjoni, nuk do të thotë që do hakmerresh direkt nesër. Do t'ju lej të harroni, do t'ju vej në gjumë. Gjëja më e mirë, peqinc, ta vesh hasmin në gjumë. Të flej. Më gjomu, këshilla më e mirë që mund të kesh parë një herë në jetën tënde. Veje hasmin në gjumë. Më gjomu, le të flej. Edhe fërkoje. Dhe vlla. A kisha lazhi sa të rriten çuna ça ka me ju bërë. Sa të rrit çuna se jam mashkull i vetëm në shtëpi s'kam ka lej shtur. Unë i maj krejt me buk. Edhe nuk hy dot në burg. Për këtë arsye nuk hyj dot në burg, vlla, se ja shifsha rëp nuk ma kari as për burg, nënë e motrë, 100 vjet burg i bëj. Se unë burg jam, ja shifsha motrë, unë si në burg jam. Në burg jam, vlla. Me rëp shpi, as i gjë, veç dal një herë kot, varrikari. Unë si në burg jam, ja shifsha motrën. Hy me i bunker, dil me i bunker. Na u rrujt. Gashi është në investigim për momentin, por Karim pjesë. Ah, më kanë bëj pije dhurat. E pije. E jam më gri, bo vlla, disa keq jam të pjesë këtu. Qa ke vlla? Po ti peqinca, ke hasëm, më shok. Asnjë. Ropta s'ke hasëm. S'rrihet po s'pate në i hasëm, vari kari në burg. Jo, asnjë s'kam. Ka kuptim jeta po s'pate i çik probleme. Vetëm një. Ata jam të e lënë vetë. E ke një, ha? Një. Jam të e lënë vetë kështu, për zotin. Në rëp shpije Jo, peqin si në në motrë. Jo hasëm, nuk e quaj hasëm. Ja kaloj kështu du, unë me lot. Për zotin. Po, çdo gjë kryet. Çdo gjë paguhet. Vëlla. Po s'ke dalë lajme. Po çka kanë dalë lajme, është e kanë modifikuar. Po ça, ça lajme kishin bërë të tu ta? Ku? Atë pa që kisha hap ti tani. E po e fus të vëvalja. Intriganta jeni ju me rëpshë, ose jam ose intriganta. Të thënë kërko Olci të kërko Olci. Olci është Ti s'flet me ta pa? Me kë? Me të që Olci. Me kë? Me të që është Olci tash. Me kë? Me firën? Ja. Po jo më vlla se s'flas me firën. unë. Po çfarë thonë? Mos Nuk vje këzakut jo, vlla. Po Tasha në live. Ku është Tasha? Jo, më vazi që i verëm. Që thua, të? I pide që? Se këta të tha. Pa që thua. Po si më balën në ta? Po jo më vlla se s'jam tu fut më me babalën o vlla. Babalja më futi prej babales. Erdhi ai tu bë shaka babalja. A kupton ka net familja ime të natën pa gjumë tu ziu me milete tu kërku milete tu marrë njerëz të shtëpia bish. Nuk du të merrem fare vlla. Du të rrinë hallet mia bish me pa terezin time. X, X. S'jam tu përzima me asnjë. Të kene të gjithë natën pa gjumë të se në orën 6 kom flejton. Natën pa gjumë më blok tu ne tu marrë me Po si e me të ardhë tjetrit të shtëpia o ti peqin sa duket me të ardhë me të, me të, me të, me të shkrujt e me të bë është ulja ajo, nuk është shaka peqin. Në shtëpi e po. A kupton, është ulja ajo, ko, kozak zhulaqi, nuk a kupton, bësh shaka me mu, më thuj kari pilli mu personalisht. Po jo, është gjë nuk kupton, se si jena, jena nga 32 vjeç, nuk shkojnë. Unë un, me ta bë unë dikush ty, atë ngel atri. Bërë për shtëpi e po. Aty po shtëpis? Por, Ja. Po se se pritet të ti? ha? Se se pritet të? Po shkova pra isha te shtëpia tjetër, shkova me vrap. Të erdhi? Ha? Erdhi. Ore iku sa më pa, u zhduk. Ça? I, mm, isha në makinë, o vlla, isha në makinë, shyqyr që që më iku, se ça, të shkoja në burg. Ue, po, po të kish rasti se ty më vërtet, ua. Po për kokë familjes në burg, o vlla, ha, nga shakat. A kupton? Jam Po, punë me zarar aty. Gris les lèvres chat. Bare ka armë Grizin se jam të u marrë me nivelat e Grizin. Vetë marrë e olësën. Blesë është me babalen o ti 500 se o vlla, tu na lënë ika o 500, vazhdo. Po vlla, injorant, ika, jam ika. këtu. Po jo vlla, ika vlla, ika vlla tani, s'du Prit sa vlla më unë, thonë. a kupton, kam qenë me ra unë burg për gjona për TikTok, o shok, por nuk janë muhabete kështu se. Rrezikoj unë kokën o vllai. Nuk du të merrem fare me asnjë o vllai, nuk du fare më o shok, du të shoh hallet e mia, mos përzihem me asnjë. A kupton? Nuk janë shaka bishe, se shqetësoj unë familjen 5 mjesit, e rri unë tu, varet si merr shakaja, a kupton? Ka dhe shaka që mund të merrte për keqe, bishe, mund të shkosh Hamburgun, larg qoftë. Po s'po ka gol si mua. Se shkon kotën. Le ba blok qof hallet e mia se s'du më marrë më. Kush më respekton, do ta respektoj. Kush nuk më respekton, nuk e respektoj, o vlla. Reciprok. A kupton? A kam drejt, a s'kam drejt të peqin, si me noti? Drejt shumë ke. Qysh s'ke drejt? Ti në haltas qysh drejt ti? A, ti më pa blok, nuk është shaka, kupton se s'mund të shkosh dikush, shojën të lagja peqinsit me shaka me i shkrujt peqins zhulaqi. Normal që i ik truni peqinsit. Mërzitet. Se kush, kush ka thënë që s'ke drejt? Unë e kam respektu babalen. Jam i pari që e kam fut tu në TikTok. Di ai. Kam shumë shok global, no. Unë kam E kam respektu, a kupton, pavarësisht. Po që ke drejt që s'bën të Shaka ajo pa blok, shaka. Nuk është ajo, është ulje, është digjenerim, ul te lagja, mul te shokët, mul te miqt. Shaka bëj me mu, hajde Hajde më vu tyve që s'ke drejt. O vlla im, shaka po do me bë me mu, bëj ti me mu, më thuj mu, kari, pidhi, okej, të them unë dakord, jam rregull se po bëj shaka me mu. Jo shaka me shkujt nëpër mure, unë jam bab dy kalamajsh, e kam familje, gjona, kupton. Nuk bëhen ato gjëra. po, Ke vjerë. Kod vjerë shikë. Kena edhe shoqëri me vllai tani, mos ja shira pse i vjen mirë shokëve të mia. A pe si më erdhën burrat e ujit dje, pa i thënë hiç gjë fare. Po ta kishin kapë, vëlla. Ua. Po, Grizi, lev në qatë. Po ta kishin kapë ata dy. Ata dyja. Hmm. Më vdek motra, o vllai, o, o peqins, kur nuk, kur je me drejtën e Zotit dhe kur je me drejtën tate, të mro edhe i rob, më vdekshin rob. Po kur, vllai im, kur je gabim nuk të mro as as robët e tu nuk të mbrojnë kur je gabim i ra miletit, me i ra unë, unë, o vllai, unë kam shumë mbështetje, shumë ashtu, po unë kur nuk i them njerëzve ndonjëherë, a, a kupton, ti përzihem me këto gjëra. O vllai, unë i maj dhe hallet vet për kokë familjes. Po kur je me drejt, nimo dhe Zoti o bish, me rob shtëpie, kur je me drejtën tate. Ta ço dhe Zotit, nimon, bon. Pse që ka të Ik, thotë. Kur për kozakun nënë e motër më vdekshin rob, kam shoqni, kam miqësi me rob me lloj lloj tipash. A kupton? Qa nuk kam miq e shokë rob. Kozaku nuk ë, ë djalë që edhe për gjak nuk vritet. A kupton? Për gjak nuk vritet. Nuk kam qa me u sqaru këtu, bishe, nuk kam më qa u sqaru, nuk kam më punë më me asnjë, o shok. Du të shoh hallet e mia, kush më respekton, do ta respektoj. Ik se të presin çuna thot. Kush më pret më vëlla? Ha ma thoni një kush më pret? Kush është më pret? Oho. O me galluk. Kre gango. Po je. Gjithë të zemra për gangon, gjithë. O zemra ime. O ti në WhatsApp. E galluk. Gjithë zemra për gangon. Prej gango. Zizi qesh. Je, mreti, mretave. Kush është e ti që po e më mundje? Ja, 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 nuk, nuk e njeh ti pesin. E njeh, po, nuk ka shumë. Nuk të shko menja. E, s'ka menja. Për atë ulem në gjunjë tani peqin, në gjunjë, në gjunjë, kështu. Po ai e po. Ai jo. Në gjunjë, në gjunjë të lau. Ai jo, po mos bë kot. E ma është i robi im, nuk, nuk e njeh kush këtë. Për zotin, nuk, nuk, e- nuk, e, nuk i shko menja askush ku, kush është, për zotin. Po thot, po thot ai në gjunjë rri 10 minuta, në gjunjë rri vlla. Po, Nuk po, ma jo. kari Ai fare. ke Ai ke ai ke pishina që ndroj muhabet. Jo, jo, le, nuk të shkon mendja, do, do të them unë një herë. Mos. Nuk i shkon mendja askujt. Prit, prit ta shkruaj. Jo, jo, nuk ta them edhe po ta shkruash. E di ai. Ja, Betohu. për kokë çunit jo. Se gjete me qind, po t'i marrësh gjithë me radhë e gjen. Po t'i marrësh gjithë me radhë e gjen, vëlla. Po, Diti. Po, po mos fal gjë. Unë khash, e pa. Ta peqin si herë. Prej edhe ai. Ai ujtë zoti. Sa plot. Ah, s'na shkoi jeta me probleme, ja shifsha motrën pille, bu nuk rri dot po s'pata nej problem ar peqins. S'rrihet e i shifsha, rëp, nuk shtyhet. Rëp. Ai të shumë bo, për zotë. Pesi ndroj pllaka tek tek. Qia rëp të peqin së burë. Si kush më shkrujti i shokërët. E, pa atë që thash unë, atë që thash unë, kështu, shiko. Jo kështu, se kështu nuk është gjë. Po për atë mënimin tënd. O palok, ore. E, na i birë për palokën, qoni me, me sekonda, kështu direkt. Paloka është, paloka më ka respektu dhe murë. Po, kjo, po, po, për zotin, kam shumë Rujt respekt. zotin, rujt zotin, vëlla. Për zotin, vetëm me, me, me komente s'kam shkruajt kurrë, po dallohet një person të më. Vetëm me komente këtu kena ndru komente. E kam lënë pijen, o vllai. Ja, për një për atë po, për atë që shkruajta të dytin. Ah, për atë që më shkrujt era. E. Për atë ja shi motrën, me më thënë dil mushu pluma aty, mushën pluma për kokë denarës. Karizma, rëp. Karizma, se i ditë kam me vdek, pak dhe me vdek si bythshirë. Kur të vdes, o peshin, s'ti kujto se kam për të vdek si bythshirë unë rëpta. Po ja shifsha motrën pidh, nënë e motrë, veç si bythshim, s'ka me vdek, veç po vdisha me një aksident, vari karin rëp. Jo, pse të desh më ti se ecën ndjesët? Normal. Veç po vdisha me një aksident. Vlla janë të i ble shumë këto robotat njerëzit në TikTok, o bablo. Po ka robota në qarkullim fuller. Po çuna ishin i këta komentet tu, ikë vlla se te live im nuk du me pas njerëz kat, rëp kat që rrajnë kat, s'kan perspektivë për jetën. Ta piu një gotë me eks për atë, po di si është kjo bishë që ja rëp bjen kokër. A? E di si bëhem. Shpërndani live-in 2000 veta i çik rëp ta pi për atë. E meritona ja kam për atë. Unë pa pi kam i gotë alkool që ja rëp. BB-ja, o BB, po ku ke ikë BB, s'më ke gjujt mo, erdhe i ditu më gjujt kundra, o BB. Vllai tatu i gjujt kundra nanë e motër. Vllai tatu i gjujt kundra me rëp shpije, vlla, se besova rëp të shpis, mu duk, kur i rëp të shpis, isha dhe drun mall kur po shifsha. Unë ty, o BS, jo ti më vllai, o BB-ja, është BB-ja, o BS, jo ti më vllai. A je, o, kush je ti BS-ja, vlla? Ne jam smuna, valla. Nuk kam follow, që. A qa jeti? Me rob shpije jo se ti, qa jeti ti e di që unë jam për të nxjerrë syt. Po shoh ky Luani, më vërtet ky 34 në nivelin? Thuj të bëj se Luan. Ky Luani jo valla. Apo jo, 44.000. Që më thot muaj, po. Nga Peqini apo varë? Pastrime shpijesh. Ta pi got me ekse, ja kam qi motrën, për atë që më the tjerë, për atë të dytin, edhe të parin, për të dy, Po. të parin dhe të dytin. Ah. Si i kam këto tu, e, si i kam tapat e unës më vdekshin rëp, si rësë që teta më vdek familja rëp, me rëp shpije. Kur kam pas pi madhë ti Peqins, me rëp shpije i tromaksja njerëzit, ata, gati sha tipi, ata. Vetëm hynin në njerëzit në paranoja me mua, ata, sha se bish, rria të rujt, jo do na vrasin, jo karin pjell. me të shpik madhë. Pa ne s'kam pi, mo, u bëna tre mujrë. Kam nejti ditë tre orë në dritare të pa për drona. rë. Po kërpion, që bëj? Kur del pia, them qa kari. Po kërpion, që bëj, këzë? O bishe, ti kur pi ti jetë, tjetër kategori e për. Ti të vret o dago, me pi mall me ty, me rëp shpi ti të vret. Peqin si bishe, mos ju raft, ju që keni pi mall besoj e keni njoftir. Ta futi klevisja, o vlla, ngjoni këtu, unë un nuk jam çun që Të përmend fare ato. Gjo, ngjoni jo vetëm të shpjegoj gjë. Ngjoni E këtu. dëruare. Një minutë. Unë nuk jam djalë që e gjej njënin poshtë vetes, edhe o burra se s'ka ky fuqi dhe me e shkel. O e, dera më vllai, qa bon erë? Se s'ma hap telefonin më kozak. Me rob shtëpi e kam qenë në ankth këto dy ditë në ankth. Në stres o burr tu marr me rob. Një më kodi Edris të ka ba gjanrë më hap telefonin. Rëp, unë kam shoket, kam mik me vite në në motër edhe kur se na prish bashkë për 7 vite që kena që një. S'kena pse më u prish, s'kam pse Jo, më as kena me u prish, as kena me u mërzit në herë me njëri tjetrin. Po kam qenë i allakat për kokë familjes. O bë bë, Ky pas kur të keqe prej me Edrë. rëp kur s'kam pas të keqe prej teje. Nuk e shifro. As ke me pas kur. E di, Po. më Qa është? Kujton se si imagjinojnë për shembull me këtë do të jesh ti edhe s'ma hap mu telefonin. Qa e di? Ha? Ja, ma s'ka qenë lidhe, po kam qenë allakat. Rëp shpijet më kozi. Rëp jam pa gjumë, o Eder, që më rëmë. Shumë, shumë. Ore nuk ke faj, por një atë edhe të mora, edhe të shkrujta, edhe të qova live. Kokë familjes nuk kam hyrë në WhatsApp fare, më vdek familja. Rëp të shtëpisë as as me të shtëpisë time nuk kam Ore folë. në sot, Kam marrë Instagram milioner. kam thirr, Ku je, WhatsApp çaj kam të thirr, po. As TikTok shtëpive kam s'jam përgjigj. Me rëp shtëpisë se kam qenë doja tu akmerja vllai. Po, di më se doje du akmerje, po prep për i nesh nuk të ketë keqe, a kupton se na Po, unë vllai, isha po, aty dhe po s'kam- banim s'kam shaka. terezi, se Unë e s'ka- kuptoj, në gjë më mu i herë mu po. Unë isha aty dhe për atë zot po bashim shaka. Isha kështu në Po, më, o komente. Ede, po mirë, na okej, nuk se ti jena- e çun nuk jena rrugë të marrë vetë, o vllai. me Okej, bashkë të do të them marrinash, vetëm po, Kozi. i fjalë. A e prano ti me të shkrujt kush te lagja jote, te 5 maj, edhe me shkrujt Okej, mes te 5 shti maj pa me e Eder ken, Zhulashi. dëgjoj, A e mirë, pranon pa me- ti, o vlla? Si Ore shaka, nuk do shkruajt e ashtu gjanash më. Po a shuaj Po për të atë shti vajzë, ba me vlla. ken, i sekond, i sekond, ba me ken ti. Do e shkrujt, as do, ai nuk e shkrujti se shkova unë, se ai do e shkruante do i qinte motrën. O e një gjë, po do shkruante do vite aty të lyte krejt pallatin. O Eder, po si mund ta shkrua? Kjo është degjenerim me stil, o vllai. se Pa nuk jam ja budalla. ma kozi se jena Po, na jo, ma vllai, kozi se po, me pa o, ikaj vlla, me për me mu, një të vetë unë si- ke o, vlla, drejt. Jo, Me o, vllai, ikaj kjo me një të është- vetë. O i vllai, sekond, i dakord më sekond. dha, unë nuk e Qenë di. e Unë qenë Edri, O, vllai, qenë Edri unë nuk e le, o Eder, se ti rëp të O, Kozi, motra, kam a bëjmë parë se lojën, s'ke ama drejt. bash, a A jo, do bëjmë të flasim lojën. pak me drejtësi. O vllai, kjo është degjenerim me stil, o vllai, se unë s'jam budalla. Po vllai, s'është se jam- degjenerim se jena na. Po si s'është degjenerim, po mirë, më pse s'ta bën ty, ai të mirë të vi ta shkruaj ty. Të shkoj te 5 maj, ti thotë shkruaj Eder Zhulaqi. Për zotën e kisha çu, po e kap Po, a, milioni. Eder, E po kap çka kishe milioni. çu, pa le, Po shoja, po shoja. Po rëp te motra, Po, po pasha e vlla jot zotën. Emiliani rëp. Ai, Mirë, po pasha E vlla jot zot- Emiliani me shkruaj. Milioni, milioni nuk e kishte rra, po e kishte ba me ly murin prej në fillim 5 majit e deri në fund. Rëp te motra, I kishte ta ble tregoj boje. unë. Se ti e ke vlla Emilianin, po ti e di që unë jam shumë i lidhur me vllain tat robt e motra. E kam shumë shok. Po pra, Me po, robt po, edhe Emiliani, takohem shpesh herë me të. Një person që ja ka takatin, Robt Nuk e Emiliani prek. me ja bë kush atë punë, pasha kokën e çunit, Emiliani mu më shkruan ala sa herë që pi kush ma ka ull kapsollën më thot. Se se harron Ore, kur. di jo në ata më A kupton, jo më me i shkujt e lagja, Aja me ja s'do shkujt harrohet vllajin edhe e vet 100 vjet kështu. me rëp Po shtëpie. vllai, po vllai jot nuk harron. Ku ka Po shansi se me i me harron, shkujt? asun se harroj, Po kur. ha pra. Po E do di zoti edhe i ti, di po do po flas. dalin ajo. Po pra. Edhe sa Po, herë më njeni, shkruan, njeni edhe do sot e kësaj bëhet dite nuk pendito, e inshallah. harron. Me rëp Ani shtëpi Gjon. më shkruan për herë. I them Njeni se di, inshallah se ti. bëhet pendito. Po, pra. Tak Po, edhe po. tregon, prishen marrëveshjet. Po do të regohen, Takime. më bu. Po do dali çdo gjë tele. Po do dali, Po po jo pa të shak. them që a kupton? Pa shët mallin zët një ata gishtat e krahut djath, dorës, të majt, cilit do t'jetë sallak zbelale. Jo, sallak, s'ma mene se sallak jam unë. Ja, ja, ja ishte, he. A Se, dhe ti e ke se pa sallak s'ka video. qenë rëpta. Jo, jo, bjen fjala. Sallak sa djathta, një dorë rëp të shtëpisë pas ju hek. Unë mos i gjesh është në shpa me e gjithë. Edhe unë vllai që edhe unë tash ja kupton se edhe unë i kam 2-3 njerëz, 2-3 miqe, burra kupton tash. Do thush ti shaka. Shaka hajde më thuj mu kari, pidhi, s'tem gjë. Më thuj o kozak, o rrot karin, a çave karin, piç. Nuk ka ndonjë gjë se për Po, po s'ta tham unë, mo. Një jo. S'ta tham, s'ta kam thënë Mund të ndonjëherë. bëjmë një shaka në As në konfidencë. live, as privat. Mi më mirë, e di mër ti, e di që s'ke lidhje me këto Ti kam me ta thonë, unë të njoh ty ma Po shumë vaj, se e di gjithë shumë tërë. mirë si je ti, po flas për shembull me një tjetër, kupton? Shoku, unë të njoh ty, këto tjerët më t'i kem taku i herë, kurse ty të kam taku me qindra Po herë. rëp bashkë kena Kam hëngër marrë, bukë, kam kena gju, nejt me ditë bashkë. ditë për ditë. Rëp ditë për ditë kena nejt bashkë. Po bro, kështu që s'ka lidhje unë, si me ta bëhën ty i gjatë keqe për shembull. Po jo mër vllajin, po pse se bë ti, pse s'di ti bësh shaka? Më shumë kam konfidencë me ty unë Nuk se sa me nuk ta babanë. bëj më vëllai, nuk ta bëj se unë nuk jam më i tip. Ti njeh Shaka mirë ti mu. Bëjnë gjithë, po unë nuk ka shaka ajo. Unë nuk e pranoj o vllai, nuk du fare. Mirë, mos e pranon Nuk ka rregull, gjë po. me babane, po nuk du. O vllai, e kam respektuar kështu. Për këtë gjë që mu më ndodhi, nuk du të merrem më fare vllai, mas një do i zgjedh njerëzit. Pse e vlla ty Ore, më krijoj kot? Mirë, më mirë, ne me Ore, shtëpisë ne time do- çohem unë nga krevati në 5 mjesit tu kërku grizlin. Po çfarë Ore, vlla? në gjë që janë të thonë. Ja e shtypa grizin unë, vllai, me po makinë. Ne po bashim shaka, a kupton ç'a them? Po pra, po nuk është shaka. Pavarësisht si më, e ajo. grizi edhe bela duhet të me thonë jo, nuk ashtu. Po ne për shaka Vllai, e bamë, se Grizit, shkovi ai i mund t'i thotë shkrujti. edhe hidhu nga kati 10 vllai, ai nuk duhet më. Shkovi, ore shkovi e çovi, i tha dhe Olsi shkro shkrujet e lagja atje, kështu, kështu, kështu. Mi më të lagja Olsi, E ma të ne lagja kot. Olsi, vllai, nuk ka ndonjë gjë vlla të Olsi. Unë s'po them shumë të Olsi është lagja dhe e Olsit. Ka shku te lagja Olsit ai. Kurse Nallia s'ka shku te lagja ime. Qa shkujti ke Olsi? Shkujti më në gjë, Haveri, Babalja 44. Kaq. Si gjamër, burr. Kurse te mu do e shkun te Kozak Zhulaqi. A kupton ishte tjetër Po gjë. zek zhulaçi. Po më vdek familja. Nëse më tani, nëse ai ke për atë drejt, dhe po, ke- po, ke me bo, drejt. vlla, Tani unë nuk e di Mirë, se më ai ke po drejt, shkon mu edhe Kozak, mërzit. Je më i miri, a kupton? Ke drejt mu mërzit, po jo, si me Po thonë. jo më vllai se më ka dalë tan familja mu plaka në rrugë, motra e tan lagja ime vlla. Pyete mafien se më ka pa në WhatsApp. A kupton, kam stresu njerëz e gjona kot. Pse? Mirë, ke dalë të bërtit ti veta. Po, jo, doja me kap atë unë aty, se më thanë është aty, miku, në biciklet më zhduk, sa më pa. Se i shkova unë, nuk e arriti me shkujt e lagja ime, i u do të brek me rëpë. Ka dalë akoma prej Bodrumit ai. Ai jam shesi Saddam Husseini. Do dali ti. Saddam Husseini e kapën. Me rëp shtëpia i koedër, unë nuk jam çun që du me bë si i fortë vllai se nuk jam i fortë, pavarësisht kemi njerëz, Po mirë, kemi më tash miq, jam kemi beson, shok. am O beson vllai, kur tham unë unë nuk ty du, kështu. O vllai me hy me bët fortin këtu. O zemra vllajt, unë hy këtu me pas shok ty, fitoj në i lek, bëj në i gallat, Unë ti kem unë gjithë njoh, miqtë e mor, shok. unë e di, mor, unë Unë njoh. nuk du probleme, o vlla, këta më O, vinë shok, provokojnë tash. O shok, se ti s'len as me fol, unë të njoh, nuk ke nevojë me më thon mua, tregoje këtu në tjerëve. Ma jo, Unë ma e di vetë, kush je ti, edhe e di se qa bën Po, ti Kozak, këtu. po shkojmë Unë për një po i paloka thosha gjithmonë, edhe po, ti po, tjetrit po, dje, babazi. se Po, ti vaj, po nuk rrishe e shumë du mirë, ai të të përmend futem, e kari a do billi, vdesh, o si si peqin. bëj kështu ashtu e ti si the asnjë gjë. Po ke drejt o Eder. Po ti Peqin, më fal o Eder. Po Peqin, zama, nuk du të futem më vllai, mik, nuk du as ta përmend fare mos i muhabet. Bëjmë një muhabet tjetër. Privat. Po le më vllai, po do të bësh shumë muhabetesh le vllai, nuk kam uh, nerva për kështu gjë. Vllai nuk Nuk është të mama Peqin, nuk ka nuk du të kem fare komunikim fare më me asnjë. Do me e fal ta falin po shnet, mos mu fut ma me ta, mos O vllai, po jo Grizi nuk e falun pa më ka shajt. Para se jam të thonë Grizni se s'më intereson Grizni, jam të thonë muhabete tjera që ishim në aty. Jo. Jo vllai se nuk ka, tashi nuk bëhet ajo edhe pse s'di të bësh dhe ti shaka me mua që njih na. Kur rëp të shtëpisë as shakas. As i lloj gjaje. Jo, edhe kam let më shumë, a kupton se këto nuk është shaka, kjo është degjenerim vllai me stil, a kupton se unë s'jam budalla, unë vllai unë jam rrit në rrugë, unë Un un sa hap syt në mjes them kujt ja fus, jo kush ma fus. Mirë, mirë, po prap se prap, prap se prap ti e, e njeh mirë. A kupton? Po, po, po nuk vlla, nuk vlla, nuk e pranoj këto lloj shakash, nuk du të më përzihet. Mirë, më mirë, okay, si pranon, po po të tham. E, sekond se po më kërkon mua, sekond. Po të tham si nuk ka. Po edhe. Hajde te mua, hajde te mua. Ama.